Përshëndetje, një sërë në kri dhe biber, unë jam Alpio. Unë Indriti. Edhe sot në kuzhinë tonë të mrekullueshme, fantastike kuzhinë, kemi një recetë super të bukur me Mr. Lule Lager, që ju pëlqen as njëri të shkreta. Mund t'japim një opcion sa më të mirë që të bëni ca kroketë fantastike. Po, kemi një recetë super, super të bukur që ti transformoni nga diçka dhe jo aq e shijshme ose diçka që është shumë e shijshme, realisht mund të pëlqejë shumë, por që nuk ju pëlqen gjithëve. Çi mund t'ju pëlqejë gjithëve? I futet gjithë mi aty. Domethënë, një brum. Do sjellim, rishjellim derisa të bëjmë super të mirë që as njëherë të vas pëlqej ka fare. Një recetë shumë e thjeshtë, shumë e lezetshme. Është vërtet shumë simpatike si recetë, sepse kemi lule lagre që jo të gjithë dim ta përdorin, e përdorin vetëm ozi ose krem që bën supra. Edhe krem hajde neve kemi mësuar se bën krem. E kemi mësuar edhe pjesën që bëm picën me lule lagre. Picën me lule lagre, po realisht mund të bëjmë shumë gjëra sepse është një produkt shumë i pasur edhe si duket dhe i varfër. Si të dini gjithmonë merr shënim gjithë ingredientet, diçka, edhe vazhdojmë direkte me qoftet e lule lagres. Kroketë lule lakër, për 4 persona ju duhet 700 gram lule lakër, 8 gram kurkuma, rozmarin, 130 gram buk, 80 gram parmigiano, 6 vez, 160 ml qumësht, 1 thelpi hudër, 500 gram galet, 1 liter vaj lule dielli, 70 gram mozzarella, 100 gram salat, krip dhe piper. O qofte! Pra, ne sot kemi marrë një lagër nga Lushnja, mendoj se me gjigande. Na duhet edhe gjysma. Nuk duhet dash bio, zakonisht to bio pak rriten shkretë që çega rrit goxha më shalla. Na duhet 750 gram lule lagër, domethënë e pastrumë, e hequr nga gjethet, nga bishti, nga gjitha gjërat. Ja hecim gjethet ja, sepse ta kaloj tani. Duke hequr gjethet gjitha. Po, edhe gjethet i paska mashallah. Sipas ne, o e kanë harruar, kanë hedhur më shumë produkt brenda. Nga do plurat magjik që rriten gjona shpejt brenda natës. Nuk është e vërtet, është koçaj e mirë. Marrim i thik më të vogël, i heqim pjesën e bishtit. Tani i bishtit hapim dhe ne një serë bëjmë edhe ne produktet po. Lule lagra gjigante. Ja, s'po gjeti jenë vogël, po bëjmë këtë tjetër. Sot për nesër. Ishti pjesën e bishtit, opëla. Këti kujdes tuva dhe lule lagës. Ose arroni fakti që të duhet një tenxhere me ujë, duke valuar, edhe një tenxhere me vaj për të skuqur, se të bëjmë kroketë, të bëjmë që kemi thënë gjithmonë me bukë edhe vezë të dërte. Edhe bishtin që hoqë me a heqë. Pas ka ca këshu lejla, si që është lule lagra me vërtet. Po s'ka. S'ka më. Pra, i marim gjitha tufat dhe lule lagrës, duke eqo këto gjethet që nuk në duhet gjethet, i eliminojmë gjitha. Nëse do një mund të përdojnë edhe pjesën e gjethet. E këto tufat gjigante, i presim paka shumë kadrëshe, okej? Para se ti, dhe do të shkojmë t'i zihem direkt dhe të gjera. Do i zihem shumë pak, sa që marim pak gjire nga jashtë, por mrenda do gelin shumë kerte. Edhe pasaj, du në duhet një mikser me thik, që shkojmë me t'i grim gjitha, avash-avash edhe t'i përdori për brumin tonë fantastik. Pra, mos arroni, të ujë t'i hedhim pak krip dhe pak vaj. Pak vaj. Pa-pa-pa-pa-pam. Po, realisë, po kujtuar për pjesa vajt, po t'i gjekja një program gatimi në holandez, dhe thapë, si, është e kohë që i hedhë një ujë të vaj, ta, kërë, sepse ujë i hidhët pas i kam zirë pasta. Dhe më thonë mund të apërdojmë nga të dyja pjesët. E qëfar bëri, shkoj e bëzio pas dhe shkoj e lavë në nujnë. Bravo! Bravo! Jetë ke gjeri në shumë të mirë. Vezi o që i vajtë, ka e se dhe mi dojnë me karonëve. E kështë kërë nuk lidhe në Italië dhe nuk sonë në Italië t'i bësh me karonët. Pra, ja, e majmë pak mja në lule lagë, se kjo ishte 2 kg, se nuk gjetëm do të një lule lagës vogël, edhe nga bërë me të cilë, më merë. Hajde, se jam unë, jam unë, jam unë. Pra, shkemi hedhe, djek e uj. Heqim to. Në maksimum, që gjithë thamë, pak krip, edhe pak, shumë pak vaj. Ollallam. Të të tjera, nuk nga duhet për momentin. Mos arroni, kemi pak edhe buk, feta buke, mund përdojnë edhe buk të vjetër nëse keni. Që duhet lagni buken me qumësht, okej, shumë rëndësishme. Edhe duhet coptoni, pastaj këtë tava, ku do shkojmë e bëjmë brumin e qofte dhe lule lagrës, shumë rëndësishme. Rëndësishme që bën lidhjen së shumë të brumit. Lagrën e shumë mirë me qumësht buken, okej? Edhe pastaj do shkojmë e coptojmë me durë, copza të vogla. Opla! Këtë kohë për grim dhe pak parmigjanës, që do i bashkohë gjithësë si brumit. Këllem që ta marrë sa më mirë, okej?
Mos harroni, na duhet për pjesën e brumit. Tava që kemi këtu, që të lidhim gjitha produktet brenda. Të bëjmë gati. Bukët që sa po kemi lagur me qumësht. Që duhet të coptojmë tani me thikë dhe pastaj me duar mirë e mirë. Kemi bukët e grirë. Mos harroni, kurkuma pluhur, është shumë e rëndësishme. Tumering që i thon, ose gjyrus pilafi. Gjyrus pilafi, është njihet shumë si gjyrus pilafi. Një kokër verë që duhet e hedhim pastaj brenda. Edhe mos harroni, gjithë të rozmarinë fantastike edhe dy selpi puder që do na duhen ti grim shumë mirë edhe pastaj ti vendosim brenda. Pra, për një përmbledhje do hedhim gjithë produktet dhe gjithashtu edhe parmigjan që po e gri. Ti grim gjitha dhe do i hedhim brenda. Është shumë e thjeshtë. Është një recetë vërtet shumë e thjeshtë. Është edhe kalamajt mund ta bëjnë. Është veçantë se në recetat e thjeshta mund gjeni mënyrë që ta bëjnë siç i thamë më parë këtë pjesën lule lagës e bën ozier ose krem. Është një mënyrë e veçantë edhe që të jepni kalamajve, se kalamajt zakonisht ka parë i urrejnë gjitha perimet, por ama kur shohin lule lagër, ja fusin vrapit. Shifjeni brenda. Në këtë rast do mësoni një recetë shumë fantastike, që do thoni çunit ku dëgjoj unë. Është bërë e kanë bërë. Ne gjeni njëster. Ka bërë me bukë qumshit. Çdo lloj gjëje. Për shembull, unë kam pas njoftur një shoqë që kishte kalamat vogël, i bënte krem bizele, thoshte krem krokodili, se krokodili ishte ishit. Edhe kjo hajde me gjithë qem, kujt mund të ishte krem krokodili. Do më dhante krokodilit. Aju? Rozmarinën do e grim, po thujse pluhur, që mos në kërcej sa djathë dhe sa majtas, e lagi pak me, jo me shampajnë, po lagi me vajlliri. Opa! Ja pra edhe me parmigjanë këtu brënda. Në mes i vendosim edhe thelpit e hudrës, e do i grim shumë imit edhe thelpit e hudrës bashkë me rozmarinën, që të jadim brënda ke brumi. Dhe rozmarina do jabi një shije fantastike, se kur shkojmë e të skuqin pastaj ke vajlur e djedhe, do jetë më vërtet super shije. No. Me grim, qiki. Vendos dhe lagën duke zirë. Do pako. Dhe zim shumë pak, se do t'i majnë dhe pjesën ku do të shkojmë ta skuqim pastaj në vaj, pasi kemi bërë brumë me gjithë shkaje. Hola. Dhe bukën këtu. Shikoni u ka zbutur goxha mirë me qumësht. Sa pa fuqishëm rozmarinën, mos harroni të grini shumë mirë, mos i harroni to copëzat pak grira sepse mund të ngjeci ka dhëmbi, nuk kash të dhimbshme, nuk do thëni ne dhëm, por nuk kash një gjë e bukur kur e djeni e fjenë rozmarinës të plotë. Është që i hajtë mo. Pastaj rozmarini është shumë e mirë ullu lakë, zise i a eqë atë aromën që ka një aromë të fortë, që ku shkojnë u hapë bjërë të shpijës, e ndjenë atë nga larkë, duhe qau, fa është kjo jërë. Të bëhet shumë e mirë. Voila! Ullu lakë atë kopë marrin vale në duhur, e du i grim gjitha, një nga një. Do të shikoni po gri dhe bukën. Voila! Ola. Pjedhim rozmarinën dhe hudrën brenda në mes. Gjithashtu dhe bukën, që pa bukën e qumshtit. Edhe pak tej. Ola. Shtrydheni mirë që të bëhet copëza sa më të mirë. Kurkuma sa djathtë të smajtas. 8 gram, jo më shumë, se kurkuma është shumë e mirë, shumë e shëndetshme, por ne të hedhim më shumë, të bëhet një shije shumë e fortë. Po të hidhuni, mbulon gjithë shijet për të. Nuk ka lezet. Pra, tani do marrim lule lagrën ton fantastike. Do e kollojmë nga uji. Ja se kam marrë këtu. Ah, yes. Okej. Okay. Edhe shkojmë me grim gjithën. Po jo me dorë këtë radhë, do përdorim mikserin. Pasi që thamë, lëm goxha kërce, sepse do shikojmë edhe pjesën e gatimit të dytë që do e bëjmë në vaj. Okej. Okay. Shumë e rëndësishme që brenda të rritë fort, që edhe copëzat të ndjehen pak, por pjesa që zihet nga jashtë është ajo pjesë që do na bëjnë realisht brumin për lidhje e gjithë produkteve. Si që vetë i bëjmë neve super qoftë tona fantastike, të kalujem ves nga letë dhe diskuqim në vaj, që të bëhen super të shishme. Pa, vija me mikserin, gjitha top dhe tu. Shtypsen që pasta që ti shtypi mirë, pasi i kemi grirë, edhe ti bashkëm mirë gjërat njëra me tjetër. La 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 la. Tasin e siguris. Gjithë si do duhet dhe pak buke grirë, për t'i eqër atë e pjesën e lëngshme. Bërë sa shpejt grijen. Si të mos të një që kemi dhënë një valë shumë të shpejt.
Voilà, i heqim thikën edhe i bashkojmë gjithë me brumin. Gjithë lule lagrën. Presim derisa të ngrihen gjitha dhe pastaj vazhdojmë dy përzim. Hopala. Së bashku me njëra me tjetrën. Kjo nuk na duhet më, sepse kemi duar në këtë mes. Dhe gjëja më të mirë bëjmë me duar. Si gjithmonë, ke duart, keni kontrollin. Si që thamë, duhet një kokër vezë brënda. Ole. E mos arrojmë faktin e kripës dhe piperit. Kini ku gjak kripës dhe piperit, se bëjmë sa më të shkishme të mundur. Uobële! Edhe për gjeni e kemi mushu sot piperat, e? I kemi mushu ku gjak plot. Ja, u kemi të lullë lagën tjetër. Okej. Okay. Heqim gjithë pjesën e tullit. Ka një aromë fantastike, plus në me faktin që e kemi zirë pak vetëm nga jashtë dhe gjithë lule lagrën djetë, po thyshe krudo, jep një aromë super, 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 super të shishme. Êshtë pak e lagur e lishë, pra ndaj kemi marrë edhe hukën e grirë, që të nësforcoj pak brumin, të heqë lakështinë për më shumë. Ne kemi shkrujt ka receta 170 gram bukë të grirë për brumin, për realisht mund të duhet dhe më pak, dhe më shumë, varë gjithmonë se sa kohë i lejnë ju për të zirë lule lakrën, shumë shumë rëndësishme kjo pjesë, keni kujdes. Pra jedhim pak fare bukë, që tjetë sa më kompakt, por mos exageroni se për të ryshe bëhet shumë i fort brumi. Keqim të ljerët gjërat që nuk nga duhet. Dhe tani, s'kemi veç gjë tjetër, vetëm se të mermi bëjmë kroketët. Dhe bëjmë kroketët, dhe vendosi ke i pjatë, dhe vazhdojmë i galetën, që dhe rafim tani. Bezën. Pra, tani mirë duar, ose mund të përdojnë edhe pak ujë, si të dëshironi. Dhe kemi arruar detajin më të madhë që kemi mozzarella për të zemë. Nëse doni mund t'i mbushni me mozzarella, por nëse doni edhe mundeni mos t'i mbushni në kashë dhe problemi. Pra, i presim kubike, si që thash. Dhe, i afrojmë tu. Normale, disa dojnë me mozzarella, disa pa mozzarella, se unë nuk e konsumoj mozzarella. Nëse duke janë i djatë, mos e përdojnë mozzarella, nëse e doni djatë që puna ime. Kjedhni dobjo mozzarella. Si që koni, bëni një rumbullake. Pastaj. Ola. Bëni një frim në mes dhe mullojni. Frimen me gjishtë ma gjithmonë, mullojni mirë. Thjesht, do e qojmë ke veza, edhe pastaj. Ja. Ke. Shkoni që në gjyre fantasie kanë marë, përveç faktë që janë shumë mirë dhe janë do të shije. Du merë me galetër. Ja. Upala, përdojnë një lukë që të bërë një pisë sa më pak. Ole. Shkoni që të thjeshtë që janë. Nuk kanë nevoj që t'jenë perfekte rumbullake. Ja. Jep një faktë që i kam bërë vetë, u i kam blerë. Pra ndaj nuk janë rumbullake, sepse janë homemade, se pakë të shukë njënë të gjithë. Por realisht edhe ato të ngrira që janë të gatshme, që duhet rumbullake, ke paketimi, pasaj i hap janë shtremaluqe gjitha. Sepse i ka shtyjë po kamioni për parë. Edhe nuk janë homemade. Që dhe mos të Shqipëri që vinë e shkrijen 50.000 herë para se t'i blejmë neve, shkri, ngri, ngri, shkri, ka marri herë një akullore nga të ngrimet. Se për dras, e? Nuk ishte më akullore, ishte dalë shkopi veçmas, qokolata veçmas dhe vanilja ishte pun vete dhe jo. Okej, këtë e mjë se pasa për efektit. Akulloria. Nuk e ongre. A, nuk e ongre? No. Që t'i ashtë saj? Ola. Shkoj sa thjeshtë që jenë, edhe kur ku ma jeb një aromë orientale, komplet, duke të vete se kur jam një ndi. Honey, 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 që jenë të muzika. Bje shumë e bukur, e bukur, dio. E bukur e japë vetë pjesën e telenovela, se realisht. Kur isha u para dy vite, nuk ishte ajo që dëshiroj. Por, pjesa e aromave të erëzave ishë për të fantastike. Êshtë për të vizituar. Ole, nga tre për kokë, dhe nga një, bëjmë nga katës në dalin. Ishim pak, për i bëjmë pa mozzarella këto për vetë. Ole. Gjë që më bërë për shtypja të herë, ku ishe aty në Indi Bangladesh, ishte se ishin akohen e epokën e karosëve dhe gujeneta. Dhe me thonë ishin shumë prapa. Që e shumë para, se tu gëneve ca vende jemi shumë para, u ca vende jemi shumë nga mrapa. Ba, s'ka gjo, më mjetë dë bëjë. E neve, kemi ato pista, gjona, gjelbrime. Gjelbrime, të pejme. Vetëm Tirana. Ndalim që nga Tirana.
Aja! Uole! Si, nuk është e drejt që fokuzohen dhe vetëm tira, po, po me gjitha të gjithë qytetë, po... Shka që? Po, angazhohen. Po bojnë gjitha, e? Po. Qida mos shkode, nona. Ja, ku kemi përdojnë se gati, heqim të duhet që nuk na duhet më. Mos harroni, ne duhet edhe një pjatë me letër, që pas kuqesh, ti thajmë qik se du t'mi thajmë nga të bajtë. Tani pak Weimarin. Është një pjatë shumë e mirë, si antipasto, të shëqërue se kur jeni në koktejl me shëqërin. Birra, koktejle, gota vere, çdo lloj gjëje. Po më që kam duar ti po vazhdoj të bëj pak koma. E mbaroj. Për të gjithë. Pra, direkte, marrim një rjetën, që kemi të mena. Ula. Pra, i vendosim një herë ke garushdja. Edhe pas ta i vendosim për të shkuqur, mos i hindi direkte. Sepse mund të ndodhë që u kërcej vaj ke syri edhe nuk ka që mirë. Dhe vajnë, sigurisht, mos arroni të keni jo shumë të ngrotë, se për ndryshën e skuqen ka jashtë. Por edhe mrena se bjek fare. Bjek fare. Ejo, këtë pjatën, a, i akumë aty. Ola, një pjatë tjetër për një kolluar. Mos arroni, pas që i nxerin nga vaj, gjithmonë e do pak kryp. Ole. E du i përzi me dëshuri, avash avash. Që t'i skuqim se më mirë. Hopre. Ola. Pas ka vendën dhe për të tjera. Opa. E kanë bërë të qilëm. Disa me, disa pa, mozzarella du të me bakë si kinder surprizë, si surprizat. Hape, jo s'ka. S'ka, i dhe mojtë. Hape, s'ka. Tararara, tën tërën. Marim dy nga të pjatë tonë fantastike. Që ka kupat. Ole. Tararara. I vendosim kësa da durinat mikë, smrenda. Hopla. Një fide vaj nga sipër, por ama shumë pak. Opa. Pak fare krip. Edhe kemi pjata për bazën. Po duqe gati. To, ndërko, ne kemi bërë një sasi, por ju kemi thënë dhe ju e përsërisim gjithmonë që mund t'i bëni, mund t'i ngrini. Dhe nxirni për çdo okazion që keni kur ju duhen. Prandaj merrni, qoftë janë shumë të mëdha, vetëm mos harroni çështjen që do t'i kaloni përsëri në bukë kur nxjerrni nga ngrirja, edhe të ngrira ashtu siç janë, në bukë dhe difuzi pak frutë. Lo, lo, sa të bukura që janë, o zot. Fantastike. Hopla. Pa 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 pa. Lo, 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 lo. Duke skuqur avash avash. Hopre. Edhe ko, tjerë super gati. Hopla. Voila. Osa të bukët dalin. Osa roni kripen. Jini ku gja. Edhe jemi gati për t'i vendosur këtë pjata. Ja, unë të ko, po vendos dhe ko tjerat. Për të kuqim edhe tjerat të një për të gjithë. Voila. Ca të që janë përzime me mozzarella, ca për mozzarella, po s'ka gjo, duja dalim të njohim. A unë duke u falu si ato si budista, ta kjo ka. Ti qojt vete ja për mozzarella. Vazhdojmë të kuqim me të tjerat, edhe jemi gati për të shyër dhe veten. Për të shyuar. Opa. Dhe gonit po në komentojnë, sa hani, ta. Sa hajmë neve, sa hajmë të tjerë. Nuk e shofi kur bakun, saj të madhë që kam përpara. Ole. Gati dhe të tjera. Juhu. Përveç se kemi bërën pjati, kemi rëdhemi marrë me vete. Jo, Aroa, kemi e qune. Popla. Ta. Poni sa buka dhe fantastike, ja. Eja, se ponë apër eksi, i majmë për sëri. Ule. Poni sa perfekt dhe buka janë. Edhe sidom më të shëndeshme. Shkomi me ka mozzarella kjo e mrena, jo s'pasja. Kjo imja, s'ka. S'ka. Hajdo përbën të po mozzarella. Kroket lule lakër, për katër persona ju duhet. 700 gram lule lakër, 8 gram kurkuma, rozmarin, 130 gram buk, 80 gram parmigiano, 6 vez, 160 ml qumësht, një thelpi hudër, 500 gram galet, 1 liter vaj lule dielli, 70 gram mozzarella, 100 gram sallat, krip dhe piper.
Prova nga frika. Super shije. Provojni se. Ja shikoni çfarë ngjyre të bukur kam rënë, e verdh, fluorescente, do vjen i palcyrës, do vret syt. Super, super e mirë. Një recet ka që shpejt edhe surprizohet të fund fare kur wow, me lulli lake, më kam më vërte, ka një shije më vërte spektakulare. Pa kjo që receta jo për sot, fantastike, më së mërë që në qifim i qdo dit nga hëllë dhe spread dhe në krip dhe piper. Me këto receta super të mira, të shpejta dhe të lira, se ne gjem që të mund të lira për të bërë. Fantastike. Po të shishme. Ciao. Ju pafshin një, qoftë me lulli lake, fërdeq me neve, më pafshin. Ciao.